Mirë Vendimi i djeshëm dhe veprimi i sotëm i gjysmë komisionit qëndror të zgjedhjeve që mesa duket dhe mesa sa poqfaqet nuk është gjysmak vetëm për nga numri i përbërjes është dëshmi e keqë përdorimit të kësaj gjysmë këqëzëje si një instrument i verber politikë mesunim synim zvaritjen, kontaminimin dhe ndoshta mundësisht edhe komplementimin e rezultatit të zgjedhjeve dhe të cilësisë së procesit zgjedhor. Më lejoni të sjell si në vëmendjen tuaj edhe një fakt tjetër që dëshmon se kjo gjysmë KQZ po aplikon në kundërshtim me ligjin dy standarde. Kemi rastin e qendrimit ndaj kërkesës legjitime dhe të argumentuar që bëri lëvizja socialiste për integrim për inumrim të votave në 15 kuti apo në 15 qëndra votimit të qarku të kuksit. Kërkesë që nuk u pranua nga kjo gjusëm këqizë, ndërkoj që për rastin e lejës apo të qarku të lejës, aplikon një standart të ndryshëm, një standart tjetër, edhe pse nuk kërkoj njeri rinumrimin e, e qëndrave të votimit në të gjitha këzazët e, e kësaj zone zjedore, ashtu si që beproj edhe me qarkun e shkodrës. Naturisht, edhe kjo sielje me fundit e kësaj gjusë më këqëzëje, është reflektim i nervozizmit dhe shenjët dëshpërimit për humbjen dhe rezultatin katastrofik që qytetarët shqiptar i dhanë partijës demokratike dhe koalicionit të saj. Por më lejonit të bëjtë qarë dhe të ditur që jo vetëm kjo gjusë më këqëzë, pas kush nuk do të mund të kompromentoj dhe të tjetërsoj rezultatin e zgjedhjeve të 23 qëshorit, që është jo vetëm i qartë dhe i pastërt, por është bindës për vullnetin politik dhe qytetar të majorancës e shqiptarve që votuan të jetë majorancë koalicioni për Shqipërinë Europiane. Ndërkaqë, qëndrimi i levizje socialiste për integrim është i qartë, është i prerë, që të cili do individ dhe cila do trup zgjëdhore në të gjitha nivellet e hierarkisë trupave zgjëdhore referuar kodit zgjëdhore, që ka vëndorë, që ka cënuar, që ka deformuar, apo që ka kontaminuar procesin zyhdor duhet dhe do të përgjigjet ligjërisht. Faleminderit. Ka ndonjë pyetje? Mirë, faleminderit edhe një herë dhe punë të mbarë.